Sot promovojmë dy vetrat Aleksandër Solzhenitsyn, dy rrime, gusht 1914, fitoi çmimin Nobel dhe pothuajse është i vetmi shkrimtar disident i botës komuniste. Natyrisht i atje në vendin e vet u dënuar dhe u nxjerr nga vendi, edhe pati peripeci në jetën e tij, por është një autor shumë i madh në emën botëror. Por nga njëherë emrat e mëdhej të bëjnë të harrosh punën e të tjerëve. Ne sot kryesisht nuk jemi mbledhur për Aleksandër Solzhenitsyn, po jemi mbledhur për kthimin e këtij autori të madh nga një miku jon që është Nikola Sudari. Nikola ka përkthyer shumë autor, jo vetëm Zhenitsyn. Dhe letërsia ruse është një letërsi shumë e madhe, e krahasueshme me letërsinë franceze dhe me letërsinë tjera të mëdha. Madje ka autor që, për shembull, siç ka thënë Belinski, ne të gjithë kemi dalë nga manteli i Gogolit. Atë shpjegoj të merret me histori